Anija mallrave u përplas me urën Francis Scott Key me katër korsi makinash në portin e qytetit Baltimorë, duke shkaktuar shembjen e saj dhe rënien e makinave dhe njerëzve në ujërat e ftohta të lumit. Incidenti ndodhi rreth orës 1:30 të mëngjesit. Ekipet e shpëtimit nxorën dy të mbijetuar, njëri prej tyre në gjendje të rëndë, ndërsa vazhdojnë operacionet e shpëtimit në lumin Pëtap, sku poshtë urës së shembur rreth 2.5 kilometra e gjatë. Sipas kanalit televiziv ABC News, ekuipazhi anijes kishte njoftuar autoritetet e Marylandit se kishte humbur kontrollin e anijes gjigande të mallrave pasi motori kishte pësuar avari, ndërsa po dilte nga porti. Zyrtarët e qytetit Baltimorë thanë se të paktën 7 automjete kishin rënë në ujë, por nuk mund të ofronë një shifër të saktë. Sekretari I transportit të shtetit, Paul Whitfield, tha përshtypjen se përplasja anijes kishte shkaktuar shembjen katastrofike të urës. Ai tha se përveç makinave të udhëtarëve, në urë kishte edhe punëtorë që punonin për mirëmbrajtjen. Approximately 1:30 a.m. a cargo ship leaving the port of Baltimore struck the Francis Scott Key. Rreth orës 1:30 të mëngjesit, një anije mallrash që po dilte nga porti I Baltimorës goditi urën Francis Scott Key, duke shkaktuar shembjen e saj. Ekipet e ndërhyrjes së shpejtë reaguan menjëherë. Aktualisht po vazhdojnë operacionet e kërkim shpëtimit. We know there were individuals. Governatori I Marylandit, Westmore, shpalli gjendjen e jashtëzakonshme për të aktivizuar burimet federale në lidhje me fatkeqësinë. Zyra e Birosë Federale të Hetimeve në Baltimore shkroi në rrjetin X se punonjësit e FBI-së ndodheshin në skenën e ngjarjes. Policia e qytetit tha se aktualisht nuk kishte të dhëna për ndonjë akt terrorizmi. Inxhinieri urave Julian Carter tha se shembja e urës në Baltimore ishte për shkak të strukturës së saj të veçantë, të ndërlidhur dhe dobësive në disa pika. Çdo segment I urës sipas tij është I lidhur me një segment tjetër në pika të veçanta mbi këmbët e urës. Po ta shikosh mënyrën se si u shembura, është ajo që ne e quajmë një strukturë të vazhdueshme. Çdo pjesë e vogël është e lidhur me një pjesë tjetër. Për fat të keq është një shembje katastrofike. It's a catastrophic collapse. Anija e mallrave dali, që u përplas me urën, lundron të nën flamurën e Singapurit. Zyrtarët e kompanisë që menaxhojnë anijen thanë se ajo përplas me një nga këmbët mbajtëse të urës dhe se ekuipazhi dhe dy kapitenët e saj nuk kishin pësuar lëndime. Fatkeqësia e së martës në shtetin e Marylandit mund të jetë rasti më I rëndë incidenteve në ura që nga viti 2007, kur shembja një ure mbi lumin e Mississippi shkaktoi vdekjen e 13 individëve. E përuruar në vitin 1977, ura Francis Scott Key me 4 korsi që ndronte 56 metra mbi lum. Baltimora është porti më I ngarkuar në Shtetet e Bashkuara për import-eksportin e makinave. Sipas autoriteteve në vitin 2022, në këtë port janë përpunuar më shumë se 750.000 automjete.